أشهد أن محمد رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. مأمن الله جل شانه لوسم الله që të na falje dhe na mëshiroj faqja dhe begatia Allahu qofshin në profetin tonë dashur Muhammedin alayhi salatu wassalam, në familjen e tij, me shokët e tij dhe me të gjithë besimtarët edhe besimtarët deri ditën e fundit. Vëllezër dashur, vazhdojmë me temat tona të cilat i kemi nisur. Elusa Allahu dhe lëshamu hum që të bëjt sinqert në atë që themi dhe të na japë dobi në ato që themi. Allahu i madhruar, Kuranin familjar të thot, wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. E thot në formë urdhri të prerë i madhi Zot. E thot Allahu xhaleshanu në formë urdhri të prerë, duke mos lënë as pak zgjedhje për njeriu nëse don apo nuk don. Neve e dim shumë mirë se Allahu xhaleshanu kur jep urdhër për diçka e dim që kjo është e domosdoshme për njeriu dhe është më e dobishme për ne. Thot kapuni fort, thot mbas fitarit Allahut, edhe kur mos u përçan. Fitari Allahu xhaleshanu është libri i Allahut, kemi thënë, është feja e Allahut ose është profeti alayhi salatu wassalam. Ai i cili kapet mbas fesë është libri i Allahut edhe shembulli i profetit alayhi salatu wassalam ose hadithi i profetit alayhi salatu wassalam. Ky kur as nuk përçahet edhe as nuk devion edhe nuk humb nga rruga. Wadhkuru ni'mat Allahi alaykum in kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum. Këtu Allahu xhaleshanuhu i përkujton fiset arabe tek cilët zbriti Kurani familjar si herë e parë. Edhe i thot juve që ishit bari dëmsh, juve që ishit njerëz të cilët nuk vlerësoheshin. Juve që ishit njerëz të varfër edhe njerëz pa qytetrin, a nuk e kujtoni juve kohën kur juve ishit armiq me njëri tjetrin, Allahu xhaleshanu ju bashkoi juve zemrat edhe i puqi ato me njëra tjetrën. Derisa juve u bët vëllezër të dashur. Po të shikosh Kur'anin familjar, i madhi Zot të dashurit e tij, evliat e tij, pra dashurit e tij, i ka cilësuar. Edhe thot Muhammedun Resulullah, Muhammedi është i dërguar i Allahut. Walladhina ma'ahu ashiddahu 'ala al-kuffari ruhamahu bainahum. Ata të cilët ishin me të, pra njerëzit e dashur profetit, njerëzit ndihmuesit e profetit që janë edhe dashurit e Allahut, shokët e Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam që u bën krahë dhe u bën dim momentin e parë. Thot, ato thot kanë dy cilësi. E para thot janë të ashpër me mosbesimtarët, edhe dyta janë të butë me besimtarët. Megjithëse i madhi Zot thot këto ajete, neve shohim që ka domethënë sjelljet tona të muslimanëve të tillë që me të tjerët mundohen të jenë sjellshëm, me ata të cilët janë jashtë rrethit islamit mundohen të jenë kulturuar edhe të butë, ndërsa me ata të cilët janë musliman tregojnë të ashpër, tregojnë zy, tregojnë të prerë, nuk dhurojnë busjeshje, nuk falin njëri tjetëri, nuk tolerojnë. E ky është gabim, sepse nuk është si pas porosive të Kuranit familjar, si që ta porosit neve, Allahu xhaleshanuhu. Ndërsa në ajetin tjetër thotë, e dhilletin alel mu'minin, e izzetin alel kafirin, besimtarët që donë Allahu xhaleshanuhu, janë të thjesht edhe të përullur dhe i besimtarëve. Ndërsa janë frenar dhe i mos besimtarëve. Tani linë pytja, se dikush dhe më thonë thotë, ok, duhet më usjevë një me muslimanë, duhet me qenë i përullur, duhet me qenë i thjesht, edhe në qëpë se Allahu xhaleshanu u tytë ka falë mirësi shumë, neve duhet jemi të bashkum, jo vetëm ke feja, kjo nuk diskutohet, për ne duhet jemi të bashkum, edhe ke punë të dynjansë, edhe ke tregtia, edhe të gjithë tjera,
ka mundësi që të punojmë me njëri tjetrin, ka mundësi që të bashkohemi me njëri tjetrin, të forcojmë njëri tjetrin, që edhe mirësia e kësaj jete dhe leku të shkojë te besimtari. Kështu duhet me qenë musliman, ndërsa tek feja, as nuk diskutohet, kjo duhet të jetë, domethënë, gjë e cila nuk diskutohet. Atëherë, nëse besimtari nuk bashkohet, nëse besimtari nuk sillet mirë, nëse besimtari nuk përulet mirë me vllajën e tij këtë dynjë. Kur do përulet, ditën që do dalë përpara Allahut xhelesha. Nëse ti nuk je i butë me vllajën tënd kur e tako për ditë dhe kur e shef në xhami ose kur ke, domethënë, në një punë, në një biznes, në diçka, nëse nuk je i drejtë dhe korrekt, kur do jesh? Kur do jesh? Iku dynjoja dole para Allahut, s'ka më nevojë me qenë i butë më, sa pastaj ndajnë gjërat secili me shpërblimin e vet tek Allahu xhelesha për atë që ka punë. Allahu Gjeleshanuhu i thot profetit Alehi Salatu Selam wa ellefe bejnë kulubihim. I madhi Zot ishta i cili odhi dashuri me midis besimtarve, midis zemrave të besimtarve. Si kur ti thosht tjepshe të gjithë pasurin e tokës, ta jepshe, nuk dhe i bashkoshe kur njerësit si që ka bashku Allahu Gjeleshanuhu në Islam. Por se ishte Zoti pra me këtë fetë madhe, me formulën hynore që ka dhënë që i ka bashku besimtarët. Shekull Islam i Mdenije, Zoti Mëshirov thotë, vlazërin të të dashurin për muslimanin, Allahu Gjeleshanu e ka zbrit thotë, nga si për shtatë qeve. E nuk ka nevojë thotë që neve të kryojmë murat, kryojmë pra sebepe, arsye tjera. Në momentin që ti je musliman, je vllaj një muslimani qoftë edhe në fund botës, sa që më tepër me ato që rri edhe ke të bësh, domethënë, për ditë. Nuk ka nevojë ka shpallë Allahu këtë gjë dhe është hynore, nuk ka nevojë ta shpallësh ti. Je vetvetiu, nuk ka nevojë as për akt marrveshje, as për gjë, as që ta afrohesh bosh, e ke vllaj. Jeni vëllezër edhe duheni si vëllezër me nejnë Allahu xhaleshanu. Po mirë atëherë me qa e zbuti profeti a.s. dhe me qa e mundsoj Allahu Gjeleshanu që profetit i bashkohet e besimtarët, më zval me pushtet, apo me pasuri, apo me qfar. Thot, jo, thot, ti thot ishe i but febi ma rahmeti min Allahi lintelehu. Ishte mshira Allahu Gjeleshanu që ti ishte i but. Pra besimtarët do tjeti i but, që të ketë bashkim, të ketë harmoni, të ketë vlazrim, të ketë dashuri për njëri tjetërin. El muslimu e khul muslim, është një hadith i madhë cili neve duhet mos ta harrojmë kurrë. Muslimani është i vllai i muslimanit. Dakord, shumë mirë, muslimani është vllai i muslimanit. Okej, po çfarë do të thonë me qenë vllai i muslimanit? Ta ka sqaruar hadithi profetit Alayhi Salatu Wassalam. La yudlimu, nuk i bë pa drejtësi. Vllai, vllai nuk i bë pa drejtësi. Do thoshti ka edhe vëllezër që po e vrasin vllain, ose i hynë hapë vlajt, ose po e prezin, ose po... Dakor të pla, po ne nuk po themi për ato, ne po themi që a thotë Allahu Gjeleshanu, që a thotë profetis sallallahu alaihi wasallam, vlaj, si që duhet jetë në vlaj, nuk i po pa drejtësi vlaj. E ka moko vlaj që të vetja vetë të duroj, e të maj, se sa të vlaj i ti besimtar. Vela, ju se limu mu, edhe asë nuk e dërzon të karmiku pra, nuk i po të rathi. Gjithashtu, Nuk i bën përçmim vllajt tim, la yahqiru, nuk e përçmon vllajin e tij. Sa e shef direkt, qoftë me veprim, qoftë me fjalë, qoftë me shenja, qoftë me i marrëdhënie pune, me gjithçka tjetër. E as nuk e përçmon atë devotshmëria, thot profeti alayhi salatu wasalam, është këtu në zemër. Devotshmëria është në zemër. Mjafton si mëkat për një musliman, sikur mos ketë asnjë të keqe tjetër, mjafton si e keqe dhe si mëkat që ta përçmoj vllajën e tij musliman, pra që kjo t'i shkaktoj dëm shumë të madh tek Allahu xhaleshan. Ka qenë një person i cili vjen tek Xhafer es-Sadiq. Xhafer es-Sadiq ka qenë nip në familjen profetike. I vjen edhe i thot, o vllai im, thot, o vllai im, thot, filani i biri filanit, o duket për gojut, jo është duke folë për ty kshu. Edhe filloj që të nxisin. Atëherë u mërzit Xhafer es-Sadiq, radiallahu anhu, u mërzit shumë
deri sa i uskuq fytyra. A i tha, subhanallah, tha. Këtë me ty, ti thot, a ke bo në i gjo, thot, ndaj armikut, thot. Ndaj kundërshtarit, ndaj armikut, qoft fes, qoft tatit, qoft. Jo, thot, s'kam bo as i gjo. Po sirë kur, thot, subhanallah, thot, armikut, thot, ri i qetë, thot, prejteje, ndërsa ti, thot, ri të fut fitne midis muslimanve, thot, dhe duke përqathët. Armikun e ke lënë qetë, kurse muslimanët s'pa i letë qetë. Ti, ka bla, thot, shqip punën tatë. Ndërsa dikush tjetër, i vjen Muhammed ibn Wasi, edhe i thot, o vla im thot, është i person thot që meret me lafe, edhe të përgojot ty, të njerë jo të fletë për ty këshu, të botë ty ashtu, e këne, kursa i tjetëri fletë për këtë këshu, pra njërën që meret me lafe, morin e qenjë. Nijoj, nijoj, mire, mire, pas të i thot, subhanallah, thot, Po mirë në bursit del kuaj, thot, gjithë jetën, thot, u morë me lafë, thot. Kujtoj e i qikë, thot, momentin, thot, që do të vehet qefini, thot, dhe do të vehet pa mu ku ke sytë, thot. Po ke për të delë, thot, po nga momentin, moment dhe ikësh, kam për jetë. E qatë ngejtë më masane, thot, më morë me lafë. E lafët që e morë për tjere, thot, nuk do të bëjnë dobi para Allahu Gjeleshan, mu, kjo ishte kuptimi. La të dhullu në gjendet e hatta tukminu, wa la tukminu hatta të habbu. E ka dhënë parimin profeti alayhis salam dhe ka treguar rrugën. Nuk do të hyni kurrë në xhenet thotë derisa të besoni. E nuk do të jeni besimtarë dhe nuk do të besoni ashtu siç duhet derisa të duheni me njëri tjetrin. Nuk do ta plotësoni kurrë besimin derisa të duheni me njëri tjetrin. Pra dashuria për muslimanin është rrugë për në xhenet, është rrugë për në xhenet. Prej nga dashuria, prej nga selami fillon rruga dhe arrin xhenetin e Allahut. Ai i cili nuk hyn tek dashuria edhe tek vllazëria është problem, Allahu e di më së miri dhe më thënë se ku të ta qojë kjo rrugë. Ndërsa në hadithin tjetër, thotë profeti a.s. nuk është besimtar i mirë, a i cili nuk tonë për vllajtë e ti, atë që tonë për vetë vetën. Atëherë, pyetja që lindë është, neve që jemi prezent ose vlezëri tonë. Kur i një gjemi të hadithë, dhe më thënë vetëm thjesht i një gjemi dhe kaqë, haqë se i një gjemi dhe të hadithësën, Apo na vejnë të i qikë në pozita pune, kur t'i jemi në darke, në shpijo se kur t'i dhim njësë. A menojnë për shemë në i herë neve që, me menu i herë që t'kem mundësi t'animojnë vajtim, ose t'kem mundësi t'aduj vajtim t'amo, t'kem mundësi t'ashof mirë i vajtim, qoftë ato që janë thirësat islamit, qoftë ato që janë besimtarë thjesht, qoftë ato që janë ogjallarë, qoftë ato që janë gjema, të gjithë, a ka mundësi do më thonë të menosh, mirë për muslimanët edhe të dush me gjithë zemër që të hecin besimtarët edhe tjetë mirë, qoftë edhe në çështjet e kësaj jete. Dikush ka i biznes edhe po i qalon. Po mirë ma, a ke menu i herë që ti heci që i punat i qoftë edhe me i dua, për shumë me e bo për vlajnë tatë. Vallaj, si kur ti këshim bo neve këtë gjona, pasha Allah ndë në shifta Allah o shumë neve me njënë i tjetërin. Leje pas taj me folë që me uqu namaz nade për vlajnë tate dhe me lutë Allah unë Gjeleshanu, me thonë o zotë im, filani ka i halë, zjedja halë i në ti. Neve dhe kërqojemi namaz nade, 2 rekat, apo 4 rekat, apo 6 rekat, kërna e leco Allah unë Gjeleshanu, kemi men me bo dua vedhe për vetën tonë. A kemi bo në jërë dua për tjertë, për vlezit musliman, atëherë dashuria nuk ka arrit, edhe vlazëria nuk ka arrit, aty këtë duhet. Shive një rast që ka ndodhur në kohën e profetit Ali sallallahu alaihi wasallam. I dërguami Allahut po shkote për të bërë umre. Siç transmetohet, e takon Omerin radhiyallahu anhu kur po ndalte me besimtarët dhe i thot: "O Omer, thot, o Omer, thot, mos na harro, thot, me dua o vllai. Mos na harro me dua o vllai." Po mirë, vëllezër, A kishte nevojë profeti Ali sallallahu alaihi wasallam për shkak të duan e njerëzve? I ka falë Allahu të gjithë mëkatet është për banorëve të xhenetit. E do të shohësh se si Omeri që e tregon këtë histori thotë vallahi thotë, më ka thonë thotë i fjalë i dërguami Allahu thotë, që thotë vallahi thotë është më e mirë për mua se sa gjithë dynjaja, ma boni, ma hapi shpirtin edhe ma hapi zemrën. Ma hapi shpirtin edhe ma hapi zemrën. Omeri radhiyallahu anhu ishte një pikë nga deti Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Megjithatë, ky njeri i madh, profeti sallallahu alaihi wasallam, na mëson neve se si duhet të qenë vllai me vllajin. E çfarë gjë për shkakun që mos sjell mirë me muslimanin? Ne kemi për detyrë, kemi prej Allahut xhaleshanu.
Siç tregohet, gjithashtu, Omeri radhiyallahu anhu ka fal një ditë sabahun. Është kthy nga xhamati dhe i ka pyet ku është Muadhi, ai në Muadh. Ku është Muadhi? Muadhi në Xhebel. Derisa del Muadhi thotë ja këtu jam prisi besimtarëve, se ishte prisi besimtarëve në atë kohë. Atëherë i thotë, eja thotë të të përqafoj vllai jot thotë i herë thotë, edhe e ka përqafu, sepse thotë mëron, vallahi thotë kam kujtu thotë mëron darkë thotë, edhe subhanallahu mori molli për ty thotë. Derisa ka gdhi sabahu thotë me zimprinça të të përqafosh ai herë thotë. Kush Omeri radhiyallahu anhu që më përpara para se me qenë musliman, kot ta shifte në njëri shtremët, Boba kini fluturonte në koka, se ishte njeri ashpër, askush nuk guxonte. Kur merrte i rrugë, gjithë ndroshi rrugën, se mos të ugritste kot me në njëri. Sepse Islami kur hyn në zemër, edhe Islami kur futet në shpirt të dikujt, kështu duhet ndodhi me atë person, edhe kështu duhet i shndrojë njerëzit në njerëz të butë, njerëz dashur, janë njerëz agresiv edhe njerëz pra të prem, edhe njerëz domethënë të cilët janë të ashpër ndaj vëllezërve të tyre. Kur Omeri radhiyallahu anhu ka udhëtu për në Sham, siç tregon Imam Ibn Kathiri dhe Imam Ibn Xherir at-Taberi thotë, kur ka arritur në Sham, ka thënë me të gjithë besimtarëve, ku është vllai im, ka thënë. Ku është vllai im? I kanë thënë, gjithë neve jemi vëllezërit e tuaj. Ka thënë, po, ka thënë, juve jeni vëllezërit e mi. Porse është i vllahët që unë e du shumë, thotë, i cili është Ebu Ubejdën. Derisa e kanë thërit Ebu Ubejdën, ka ardhë Ebu Ubejdën, e ka morë në qafë, Omeri radhiyallahu anhu, ka thënë, kishte morë molli shumë për ty o vllai im, thotë, edhe duke e përqafu me të mona. E keni pa ju për neve edhe kur na merë molli në jepër e vëllezërve, kemi tur për shumë me përqafu ose me i thonë që vallai im kishte morë molli. Po pse profeti alayhisalatu wassalam thotë që kur ti e don dikë për hir të Allahut xhaleshanu thujën? Thujën, sepse kjo është edhe më shumë dashurinë për njëri tjetrin. Thuj, vallahi unë të duaj ti për hir të Allahut, ndërsa përgjigja që i kthen muslimanit duhet të qenë ahabbaka alladhi ahbabtani fi ose ahabbaka Allahu alladhi ahbabtani fi. Të dashur Allahu për hatër të cilit ti më don. Se dashuria për muslimanin ty të bënë prej dashurve të Allahut Gjelle Gjelalu. Ebu Darda është kjo fjala që po thoshim neve, radiallahu anhu, Zoti qofti kënaqur me të, është ajo fjala që po thoshim neve. Ka prej vëllezërve të mi, thot, që për Zotin, thot, unë, thot, i kujtoj, thot, në namazin e natës. Kishte emrat, kishte listën, filani, o Zot fale filani, o Zot jepi sukses filani, o Zot nimoje filani, o Zot, i kishte me listë gjithë deri sa i marrote gjithë vëllezërit e vetë në namazin e natës u luste për ta. Dikush që t'lete i mëkat, dikush që t'jens të ke puna vetë, dikush që t'a uzote për shumë, dikush që t'jep të shpet, dikush që t'jep të fmi, se s'kishte, dikush pra në rralë duke bët duat. E neve në hadith, profeti a.s. nga thonë që kur ti lutesh për vllajin tatë, mas shpine, pa e ditaj. Kjo është dashuria sinqerë, por ka një engjull që e ka caktua Allahu xhaleshanu, një engjull një krijes pa mëkate, që kur ai lutet i pranohet duaja, e që a thonë? Se neve kur keni patë më nëmë ka jërë së në pranohet duaja, se kemi mëkate, kemi pena, kurse engjull nga Allahu që është pa mëkate, e ka caktu i madhe Zot që ti pranohet lutja, edhe ty të dhënë të Allahu, si që po lutesh për vllajin tatë, pra si që po kërko për vllajin tatë, të dhënë të edhe ty Allahu xhaleshanu. Vëllezër dashur që mos zgjatemi shumë, e lejnë Allahut, desha të themë, përçarja është e keqe, përçarja është dërmuese, është dëm i madh dhe është dëmtuese për radhët e besimtarëve. Allahu xhaleshanuhu thot, وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ تَفَرَّقُوا وَاخْتَلَفُوا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْهُمُ الْبَيِّنَاتُ وَأُولَٰئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ. Dhe mos u bëni kur si ata të cilët u përçan edhe patën debate, edhe patën kontradikta dhe konflikte midis tyre, megjithsa tyre ju erdhi sqarimi dhe ju erdhi e vërteta, ju erdhi këshillimi prej Allahut xhaleshanuhu, erdhën faktet edhe argumentet, për ta do të ketë dënim shumë dhëmshëm, thot Allahu xhaleshanuhu. Është një hadith që qarkullon, që thon ikhtilafu ummeti rahme. Si më thon
kontradiktat ose konfliktet ose ihtilafi në imetin tim është rahmet. Ky hadith vëllëzër nuk ka as origjinë, as nuk ekziston, nuk është i sakt pra kur si hadith. Kështu që edhe po ta dëgjoni dijeni se nuk ekziston sepse çdo lloj përçarje, çdo lloj konflikti dhe çdo lloj kontradikte rradhët e besimtarëve nuk është edhe nuk ka asë si dihet i mirë. Ka për njerëzve të cilët para se me bo llogaritë veta ka bo llogaritë tjetrit. Ky është zullumqare dhe është i padrejtë dy herë. E para se kalon veten mas dore sepse duhet bëhet llogari për veten e vet, edhe dyta ju ka hyrë në ham tjetrit se asnjëherë kur ti bësh llogarinë tjetrit, nuk e bëhet dot llogarinë e drejtë. Ka për njerëzve të cilët duan që kur flasin për dikë, duan që domethënë e krahasoj sikur ky duhet të jetë i përkryer dhe perfekt në të gjitha anët, edhe ja bëjnë llogarinë sikur duhet të jetë i pacënueshëm. Ndërkoj që edhe vetë kanë problemet e veta, edhe vetë kanë defektet e veta, edhe sikur ta bësh llogarinë për veten e vet, nuk të e mërshin kaq të imët edhe kaq të hollë llogarinë. Ka për njerëzve që shohin të metat edhe mangësitë e tjetrit që janë shumë të vogla si miza, kurse trungun, siç thot populli, nuk e shohin që është duke i prish, domethënë pamjen ose duke i zon pamjen ke vetja vet. E kështu me radhë pra njeriu gjithmonë kur ti bëj këto gjëra, do filloj që ndikoj për përçarje, ndikoj për keq radhën e muslimanëve dhe radhën e besimtarëve. Atëherë neve na tregon Xherir ibn Abdullah el-Bujdi, thot vallahi, thot merreni këtë moral prej Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, vallahi, thot nuk kanon në i herë që të atakoj Muhammedin alaihi salatu e selam. Për Zotin, thot, gjithmonë s'ka bova kja si herë, vetëm se m'ka busjesh, i dërgumi Allah. Vetëm se m'ka busjesh, i dërgumi Allah. Kure kanë pyt një këpër i djetarë me islami, kanë thonë, kush është magjia e lejume? Magjia e lejume, se magjia është haram. Nuk po themi ne për magjin që bëhet me gjinë me këshu, me ato magjistare. Ka thonë, qëfë se ka diçka që mund quhet magjia e lejume, është busjeshja që i dhuron vllajtat musliman. E busjeshja të cilën e donë Allahu për besimtarët edhe midis besimtarëve. E ndërsa ashpërsia, ndërsa vrarësia, ndërsa seriositeti i tepërt, vallahi këto nuk janë cilësi të besimtarëve, po siç thotë ky dietar i cili shkruan librin, janë cilësi pra prej cilësive të hipokritëve ose prej atyre që kanë smundjen e zemrës zotin armën. Kam për ta mbyllë me një histori të fundit me Elena Allahu xhaleshanu se kemi thënë mësimet i kemi të shkurtra që të marrëm edhe të përfitojmë. Ka qenë Shejhul Islam Ibn Tejmije, rahimahullah, Zoti mëshiroft. Dikush kur e tregon thotë ka qenë shumë i ashpër. Ka qenë shumë i prerë. Edhe në përgjithësi ato njerëz që kanë probleme në fe, qoftë ato që janë sufista për shkak që kanë probleme me akiden ose kanë probleme me çështjet e fesë, me bidatet, me gjon, e përmendin Shejhul Islam Ibn Tejmije si njëri të ashpër sepse ai ka thonë të vërtetën. Edhe është mundu që thirrja e vërtet e librit të Allahut edhe sunetit të profetit alayhi salatu wasalam përhapet. E ka bërë me gjithë shpirtin një kohë që ummeti Islam kishte trazira të mëdha. Dhe ka luftuar për këtë rrugë me të gjitha format. Atëherë disa dietarë të cilët rrishin afër sultanit, afër pra prisit, afër udhëheqësit muslimanë, kishin mund me amushmenin, i ke parasysh kur të rinjoni gjithë ditën mrapa dhe çeke, tu i fol për ditë, ku ti kapshin e i gabim, ku ti kapshin e i gjot, tu shpife, tu bohe, tu ashtu, dhe sa ja mushën menin prisit besimtarve, që ta burgoste, Shejhul Islam në t'i botë e domi më t'i njës. Tu shpife, tu sa ju historie, tu sa ju i gjona, ka dhonë fetva për këtë ka bohë, po gjonat nuk rinjë gjithë moni soj, se i ndrojnë, Allah është i modë është i drejtë. Atëherë, ka ndru komplet shtetin, ka ardhë dikush tjetër, prisi, muslimanëve, ka ndru koha, mas disa vitesh, Allah është me durimtarët. E ka thirë sultani i ri, e ka thirë Shejhul Islam Tejmije, sepse i kishin thënë që është dietar i madh, është një ri i nderuar. Edhe i ka thonë, këto ka thonë, që e çunë shkatrim edhe atë tjetrin që ishte përpara meje. Këto thotë, dy fytyrshat të cilët japin fetva sipas jeve, thotë, e kanë bërë hak, thotë, që mi dhonë dënim,
edhe ka marrë vesh se të kanë bëllë donë ty. Atëherë, thot, në jetë fetva, o sheikh, o djetar, që unë, thot, vallaj, thot, me më thonë me imra, thot, po e patë në bëhë hak, thot, me imra, kom për t'imra. Kam për t'ja marrë jetën, me lejnë o donë, që përshamë. Thot, jo, jo, thot, e keqa këtyre, thot, ka qenë, thot, po e mira këtyre, kam për shtypjen, thot, se është më e madhe se sa e keqa. Edhe i latë lirë, për zodin. Ato duke dalë në për koridore, kështu si të tremë, si të hudumë, thoshim me njëri tjetërin, subhanallah, thoshim, e kishim ndore e futën burgë, kur i erdi rallë atit që nga pati ndore në latë lirë. A ka mundësi me falë dhe me toleru? A ka mundësi me qenë zemër gjërë? Ja këto njërës cilët i thonë që kanë qenë të ashpër për të vërtetën, shi sa të butë kanë qenë me njëri tjetërin, qofte dhe me ato musliman që kanë pas probleme. Allahu Gjeleshanu hu thotë, وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ Neve ty o Muhammed kemi dërgu më shqirë për barë njërzim, falë për barë botën, alemin për barë botë ratë, numër shumës. Atëhere, asë nuk thotë për besimtarët edhe në ilonë, mos besimtarët për jashtë, asë nuk thotë për njerëzit edhe në ilonë gjallesat e tjera për jashtë, por për barë botë ratë për gjithë gjallesat, ka qenë më shqirë Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam. A ka mundësi neve të morim i qikë mësim nga ky profet i madhë cilin e besëm edhe në gjithë shahadet themi eshhedu an la ilaha illallah o eshhedu an në Muhammeden abdu hua rasulu. A kemi besu si profetin tonë, po për qaj e kemi besu? Vetëm thjesht me e thonë me goja po me e pasu edhe me ndjek edhe me vepra. Allahu na forcov edhe Zoti na mëshirov të tjetër. E lusë Allahu Gjeleshanu kjo është përblejme të jetë mirat për tjetë edhe njetën tjetër, Zoti ju nderov të tjetër. O sallallahu ala sayyidina Muhammed, ju falenderoj të gjithë dhe Zoti ju nderoj.